Nëse ai ka Sali Berisha, siç e kishte sot për amnistin. Po jo Andri, jo. Praktikisht ai mund të ndryshojë. Jo, atë tani një sekondë nuk do të analizë politike, po amnistia ku futet këtu në analizë politike. Po ka votat e parlamentit. Jo, dakor. Po ku është? Do bëhet fjalë për 3000 ca njerëz në burg tani që. Jo, ajo janë 3000 ca ku është bashkëpunëtar amnistia. Po familje, ku e prek spa amnistia sipas syve. 600 vjet. Jo, jo. Po dëgjoj, e dëgjova në parlament. Atë po shikoj. Keni gabim. Dëgjoni reklam. Objekti punës së spa-s është korrupsioni. Apo jo? Po, nuk janë të njëjtë ato paragrafi 2. Objekti i amnistisë ja është korrupsion. Pra, një nga veprat. Ne jemi të amnistisë, çon korrupsion. Prit gjithë i bë lëmsh tani. Një nga veprat që fal, që falën ata sot, një nga veprat. Kush ata? Parlamenti pra. Pra Berisha me Ramën, duke bashkuar votat, falën kush u fal? Kush u fal? Janë dënuar kush korrupsion? Kush u fal? Sa sa fal? Edhe dy deputetë të grupit Basha bashkuan votat. Në qoftë se ai njeriu zyrtar, bashkë zyrtar, i bashkë zyrtar, ky është debat tjetër, mo ky është debat penal. Do të shkoj. Do ta shpjegoj. Do ndri po këtu, ndri është kundër amnistisë. Ndri është kundër amnistisë. Po shumë sa zyrtar të lartë që i thuat ju sukses janë për çdo detyrë aty. Edhe një herë. Shiko. Ikëm nga analiza politike, bashkë, ikëm nga korrupsioni. Shiko, ju e keni, nëse e keni qëllim se ikët nga analiza politike, në fakt. Po do ta kisha bërë kalimin te amnistia penale. Po do ta çopzoj. U po artikuloj. Ti mendon që këta po bashkunojnë me që bashkunojnë për amnistinë? Por janë të gjitha bashkë. Në çdo parlament të botës, ato kundërshtime të kanë, e pastaj votojnë të gjitha bashkë. Jo, në fakt Manjani ka thënë biles e kundërta që duhet të votojnë. Se është gjë e mirë. Amnistia bëhet për qëllime humane, sepse ndëshkimet mund të jenë shumë të ashpra. Amnistia bëhet për qëllime pajtimi, pra amnistia bëhet si në 1990-ën, njerëzit që ishin dënuar për vendime politike etj etj. Po edhe këtu ta keni qëllim, për liru drejtor të korruptuar, është amnisti për liru drejtor të korruptuar. Për cili drejtor të korruptuar, se të këtë për shumë janë, thoj. Po vetë të flasë. E ke seriozisht tash këtë? Seriozisht e kam. Po merr listën e 700 njerëzve dhe hajde të dianë këtë një nga një. Po ku ka? A pse amnistia shu është? Po cili konkretisht? Po seriozisht të pyetja. Po seriozisht e kam vërtet. Ja, okay. Kjo, unë nuk mund ta dëgjoj të dëgjoj, unë e dëgjova kaq gjatë, prandaj ndryshe ti nuk ka drejtorin atë analiz. Po prek amnistin, të lidhur me këtë. Janë këta, janë këta më protestuesve këtyre që kanë dhënë protestën. Edhe një herë, persona të cilët janë dënuar për korrupsion, e ke aty më lexoj amnistin. Po kur konkretisht sa janë dënuar nga sport? Ori njëri po të jetë lejuar, është praktikisht një njeri korruptuar. Gjithë kjo është kaos politik, rregullose shitje natanie. Normale tash unë s'kam marrë ato me ty. Po do të mimi, je edhe na. Ndryto kjo pjesa apo se cilat të pjesë më? Ajo që po them. Pse çaje? Pse ti në cilan njëre? Ti jeni e pastër ti që më quan më shumë, po se nga ai e pastër s'kam kalon një herë. Po pse? Po unë jam i dëruar që jam qenë. Po shumë mirë. Po shumë mirë ti vendi. Dhe ty bash. Po po pra dakord po. Rregull, në këtë anë je në anën tjetër. Po mos e kalosh personale, po diskutojmë çka ke dashur. Personale tash. Po s'kam lidhje, vërtet jam i dëruar, vërtet respektuar. Çfarë shumë mirë ti vendi. Ke bërë shumë. S'kam vetëm gam duke dalë me oqet, financohem. Tani ti je në një tjetër zotë. Çfarë një tjetër jam, ne po diskutojmë këtu. Ndërkohë që ti ke qenë prokuror që s'e kalu vettingun. Po ne më qenë unë kam jam prokuror me zotrin tim, kam qenë aktivist, kam qenë aktivist që kam shërbyer vendit. Shumë mirë ke bër, por me sa duket vettingun s'kam në kurrë për shkakun tënd. Se ke ti gënjer popullin, ke thënë drejtësi e korruptuar tani del në diskuton korrupsion më tash në drejtësi pa drejtësi. Nëse ka kundër prokurorëve së ty mbien shumë mirë dhe do vazhdo të flas. Po po vazhdo fort për shkak prokurorëve së ty. Po vazhdo fort për besë unë, jo se unë kam marrë të cilët tani sivikuar do të pasurinë e vet. Megjithatë jemi pasurinë prallat, prallat e tua janë pasurinë. Ka fituar zoti Muçi në. Po jo, jo s'ka fituar për të prallat që si më thua pasurinë, çfarë pasurinë s'kam fituar? Fort mund të. Po ti çfarë pasurie ke një? Ti ke dëvuar pasurinë tani. Po çuaj çfarë pasurinë s'kam? Nuk thua më çfarë pasurinë. Po më thua mua çfarë pasurinë kam dëgjuar. Po më thua mua çfarë pasurinë s'kam dëgjuar. Po se kemë muskletin në burg. Po a më the mua? Sa kam hequr unë vetin. Ti më the mua janë jetë se unë sumoj me ty. Je në anën që po mbron ata të cilët janë asnjë unë. Unë bëj ligjin shoku. Amnistia është detyrim çetos. Po.